Kosovën. Më të rëndësishme që do të mba në Washington, kishtë eftesa nga Krye Ministri Hoti për fasuasit të PDK-s dhe të vetëvendosis nuk shkuan në Nuk, tash, nëse janë janëve shumë shkërë, në monë, Lidat demokratikë Kosovës dhe Lëvizave të bashkë me dy kandidatë për kërëm njësër, Albin Kurten dhe Vjosa Osmanin, tani më të përjashtuar respektivisht të shkarkuar nga pozitat e sajnë në RDK, me afer 200.000 vota, pra që është shumë ljarë nga kandidati i dytë, e kam pasur pjesë të mërën programit politik jo të tyre. Ski në nevojnë rupë, ku jo ato punë, ato e në problemet ose punë të LDK-së. Ju meru me vetën të uaj. E kam pasur pjesë të programit politik të tyre në qërëjse. Pse ju i këtë për gjëqësisë? Pse ju nuk e murë të përgjëshësin, pëse kërë ministri ishë kërë ministri Kurti, nuk e murë të përgjëshësin, me shku në në kishtë e mbasë. Në në kishtë e mbasë. Edhe sot do ishim aty. Vëtëm lehet, lutën kishin pjesë të programit të tyre qeverisës politikën e reciprocitetit. Reciprocitet është më shumë se sa vetë në vendim qeveritarë që ju e keni zhbëtani. Dhe këto e besoj që e dini, sepse e murë të vendimin e rësë prezitetit? Po më lutën... Dy ditë pa e zyrën zyren ministri. Po nuk më lejot të ashtë ashtë. Jo, nuk është populist, sepse ka pasë... Tre mujnë qeverisje. është më lejtën e parë, dhe është me marë atë, mëse ka dashë. Kjapim shambull të mjetë, dhe nuk e unë dëshu e dhe kërë së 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 kërë s Po së përmë lejën të flasë, nuk ka... Ski nevoj me umë kohë për këtë punë. Jo, kam nevoj me umë E ka marë 30 për asë me ikë prej aty vendit. Lëvizja vëndosë vë e nga pasë shumë politikën e vëndosës e reciprocitetit si dhe heqës taksës. Heqës e taksës ka qenë vendimi veprimi i parë dërrit vëndosës e reciprocitetit. A kohore dhe koha kure ka vëndosë vë lëvizja vëndosës reciprocitetin, janë pikrish në kërdinim të plotë me qështin e afatit kohor me nda cilit është vendosur kjo. Tash, unë kam vetëm një qështje që besoj që duhet të kuptojmë gjithë ndrimi i qëndrimeve, karshi reciprocitetit dhe politikave të aty e, tona që i kemi proklamu gjatë fushatës gjedore, në në edhe ndryshim i qasjes të ndaj qeverisis. A është kështu? Tash është për deri sa është kështu? Si ka kuptim që ne të shkojmë e të kjojnë qeverisje si�� të rejë, duke mos shkuar në zedhe për të kërkuar legitimitet të ripo vëllot. Besoj se pajtoni që e kemi diskutuar edhe në këtë studio dhe shumë dhe dhe që është të reciprocitetit. Lidhur me takimin Washington dhe konsensusin idhur me takimi në Washington po, dhe konsensusin. Po, po, po. Uh, e thashtë edhe më përpara, qeveria uh, koti, uh, tashme me epitetin uh, e të establishmuar edhe nga vetë lëdë kë, uh, ka ardhur në uh, lethemi në pushtet, ose është aprovuar, ose është uh, votuar, me dy vota që nuk, duit, nuk do duhet të egzistonin. E para, është vota e deputetit të njësmës, e i cili ka votuar pas presionit madhë që është bërë nga presidenti dhe kërëtari akës. Këtë aje ka deklaruar edhe publikisht, tash, si me thonë, është pak në shtadë burnore që ka deklaru e ka tregu, po është për tarë turpe, është për të qëditë, se si nuk ka... E me kështë të turpe i doktorit në dëkës, kur të është që ishë kriministri ka kërku, gaeve, ka pos, ka fuqishm, uh, nga e mos me doku... Ak gjykem të plëtë fuqeshëm, nga gjykatën, dhe në kështë për nuk këndë gjohë, pra ka ak gjykem të plëtë fuqeshëm dajti, për vej për penale, indëshkuar dhe pritet që moment të filloj le themi zbatimi ndaj tij i burgut efektiv. Në këtë kontekst nuk ka kuptim që ne shkojmë e të bisedojmë për një proces me një qeveri që është ilegal